Prokuroria e posaçme paraqiti në gjykat pretencën për të akuzuarit e dosjes së inceneratorit Elbasani, duke kërkuar një total prej 61 vite burgim për 10 personat e akuzuar. Përfaqësuesit e SPA kërkuan nga 10 vjet burg për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe biznesmenët Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, si dhe 4 vjet heqje lirie për ish-deputetin Alqi Blako, i akuzuar në cilësinë e ish-sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit. Dënime me nga 4 vjet burgu kërkuan edhe për ish zyrtarët e tjerë të akuzuar si ish antar të komisioneve të tenderit të inceneratorit. Të pandehurit përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar dhe në fund të procesit dënimi total i tyre zbret nga 61 vite heqëlirie në 42 vjet burg. Në pretencën e prokurorisë u kërkua dhe konfiskimi i dy kompanive Alptek dhe Integrated Technology SHPK, të cilat sipas prokurorisë kanë kryer transfertat financiare me inceneratorin. Prokurorët në konkluzionet e tyre kërkuan edhe konfiskimin e 8 apartamenteve në pronësitë të pandehurve. Për ish-ministrin Lefter Koka, prokuroria kërkoi t'i konfiskojnë 3 pasuri për fshir kantinën e pijeve në Durrës. Avokati i një prej të pandehurve, Sajmir Vishaj, e cilësoi tronditse pretencën e paraqitur nga prokuroria. Kemi ngelur të shokuar nga pretenca apo nga kërkesa e prokurorisë. Në konkluzionet përfundimtare mbasi u mbyll seanca gjyqësore, duke i kërkuar gjykatës deklarimin fajtor për të gjithë pandehurit në këtë proces për sa i përket inceneratorit të Elbasanit, ku për herë të parë prokuroria ka shkelur me dy akëmët parimin e gjithë së gjykuar, kjo çështje është gjykuar një herë nga gjykata e Elbasanit. Pasi dëgjoi prokurorët e SPAG, gjykata e posaçme i ka lënë kohë avokatëve deri në datën 1 qershor për të paraqitur konkluzionet e tyre dhe më pas do të shpallë vendimin. Dosja e inceneratorit Elbasanit u dërguar në gjyq nga SPAK në dhjetor të vitit kaluar, ndërsa më 5 maj, gjykata e posaçme pranoi që procesi të zhvillohet me gjykim të shkurtuar, çka do të ulë dënimin e të pandehurve me 1/3 nëse shpallen fajtor.